duel që do të luftojnë për titull kampion. Fillon edhe pjesa e parë e ndeshjes Ballkani. Drita e vlefshme për Gjirë Kryeziu. Sërish Baftio e majta e ti. E letë për të pritur nga Dami Lulanovic për Almir Kryeziun. Ka hapësira para, Kryeziu tani blokohet. Jep të pasim Baftio, kjo goditje shtylla. Ende nuk është larguar rreziku Simonovski. Çfarë mundësi e shpërdorojnë Drita në këtë çast, minuta 23 të ndeshjes. Nga ky moment që filloi aksioni, nisi si çka Blend Baftiu, pastaj ishte ky kombinim i dyfisht me Kryeziun. Po shohim e majta tani nga Blend Baftiu. Krasniqi, vjen ky Alkem Zon, Simonovski me kokë jashtë. Edhe një mundësi tjetër për Dritën. Po i intensifikojnë sulmet. Kjo do lidhje me të majtën e Delovës. Shëndrore. Ka bënë në këtë pasim në mbar Delova. Si për Dritën Ajzeraj. Ditja Simonovski. Arrin shënoj Drita minuta 35 në veshjes. Realizohet. Ku konkretizua nga 30 vjeçari. Që realizon golin e tretë sezonal. Tonin Ajzeraj. Ishte kjo goditje, pastaj për fat Dritës Ballkani në këtë çaste. Tjetër goditje nga distanca, por shëndrore. Do vënë sërish Lumbar Delova. Pra 3 vite më parë. Atë ku triumfonin 1-2. Sa do shojmë këtë gjuajtje e para për Ballkani. Kjo goditje. Rjeta jashme. Provoj Zarubica nga plani i dytë. Ka bitur edhe i lënduar tani Bejan Zarubica. Edhe njerë këtë gjuajtje. Nga distancë që pret Maloku. Ishte Leonita Bazi që provoj. Staj Zarubica. Gopira Ajzeraj për shumë të mundësi. Për balti është Pekteshi, Ajzeraj dhe bërton. Ajzeraj ka penalti. 11 metrësh për Dritën. Sinjalizojnë që shtuari mentora jeti në rrërja palijuar nga Leo Trim për këti moment. Ja në qërim të përsëritur. Tu ishte momenti. Njërësojnë edhe ju vetë në rrëva shikus. Vjen sinjalizimi. Nisë Besnik Krasniqi, goditja! Penaltia një set në karierë për Besnik Krasniqi. Avanson Drita 0-2. Krasniqi dhe Albion Ramani të t'inkuatru në rrëva. Dami Lulanovic e kuptoj këndin, por gjuajta ishte e fort nga Besnik Krasniqi. Ja dhe festa e Ardian Ujit. Korenica. Avancë para, kjo goditje zhaga si Rahmani. Shtylla. Kjo goditje tjetër pretë, sërish paton Maloku. Nuk realizon Ermal Krasniqi nga afërsia. Çfarë mundësi e shpërdorën Ballkani. Edhe njerë tjetë Ramani. Po diti shtyllën nga devimi Maloku. Pastaj Krasniqi nga kjo distancë. Nuk arrin të mposht Malokun. Tjetër arkim në zonë. Me kokë Sinani. Pret faton Maloku. Edhe njerë tjetë ka filluar Ballkani. Tjetë më agresivë. Ja, kjo gjuajtje nga distanca, jashtë, surprizë ishte. Lumbar Delova. Edhe një erë tjetër. Djatha e ti shkon jashtë. Mbit. Mbyllën ndeshja Drita fiton pas 2 vitesh ndaj Ballkanit me rezultat 0-2 sot. E fundon kjo aventurë.